Shqiptare që nuk i lë gjë mangut, edhe pse ka patjetër gjëra që mund dhe do t'i bëjmë më mirë, nuk i lë gjë mangut urgjencave të vendeve të tjera. Kështu që me shumë respekt edhe një herë po e ndaloj fjalën aty ku e nisa dhe do dëshiroja shumë që gjithë autoritetet në rreshtin e parë bashkë me mua t'i kushtonin një duartrokitje të veçantë gjithë vajzave, djemve, grave dhe burrave të urgjencës. Shumë faleminderit edhe sinqerisht shumë respekt edhe jini krenar për atë që bëni çdo ditë dhe juve nga të gjithë ne që jemi këtu jeni të vetmit që e keni të sigurt që kur të shkoni të takoni Shën Pjetrin vendin e keni në parajsë. Ne të tjerët nuk jam i sigurt. Ne kemi vënë dhe emrin. Kështu që na keni ndihmuar, jeni pjesë e urgjencës, sa herë kemi urgjenca, jeni pjesë e jona. Shumë faleminderit. Nuk ju premtoj që kur ta vesh do kem në urgjencë, po do ta vesh me kënaqësi dhe besoj që juve do ma toleroni që ta vesh për qefin e ngjyrave që ka. Edhe pse ndonjëherë mund ta përdor kur të shkoj të rraf ministrat në qeveri.